Po bo. Rom. Ha. Masi në restorant nuk shkum. Po. A shkojna bren hotel pushojm pak. Çfarë hoteli më fat pushunë të mullare tek largo? Asa mi lodhen, asa në kjo, bashkë pushushën jam. Qfarë për t'jeli? Ani Roma si je pushushë bashkën, anë hotel flejna pak. I, o qfarë baksuze jam unë, se merë gjumi, si qkoj aty se merë gjumi. Po, si ta në rajë shtratin, s'munë mi më felë, si të kurë, qfarë, ma jam a qfarë, së më flejnë. Ani Roma si edhe së më flejnë, a shkojmë lomi në gjaku ziknohë që më gruhu. Ku më shku mula aty, më shku kalabolloj ka aty zakushit me adisa, më shku jo më qëfar ti klargo, edhe nuk qëjnë aty në për hoteli aty, i kam po fenat aty, adisa shku në për hoteli. Po? Pi shtyshën me punua, kam po një femen të pastru në hoteli, kam po. Po, a jene shpar pastru me, një me shkëllti, a i gore për bëna? Ma zi, ma në shtinë, aty me punua në recepcion, shtinë. Më zga bo, jene, nuk qëjtë në për hoteli, i klargo. Rom, feshte? Haki? Feshte. Shka po mërë? A pe puth gjyren ata hek i kry si kur pulles e dreshit hongti, a je moshkulla shka je? Shkojmë në hotel, jo! Me puth gjyren, jo! Në restorant, jo! Po ty t'hongti dreshin peder! Shka je t'i kështu? Kukurom! A përshkojnë, a ma mirë. Quro, qu. Ja përse mirë, ja. Quber, qu, qu. Qërë, qërë. Shurra pik pik.